Kryeministri i Serbisë Milosh Vučević është shprehur se në pikën kufitare të Mirdarës, e vetmja të cilën qeveria e Kosovës e hapi për të kaluar mallrat nga Serbia, ka nervozizëm dhe se inspektimet po zgjasin shumë. Kurti vazhdon të krijojë kushte që serbët të mos jetojnë normalisht në Kosovë. Inspektimet zgjasin me qëllim, krijon nervozizëm dhe vështirëson hyrjen e mallrave serbe në Kosovë, tha kryeministri serb, duke shtuar se në këtë mënyrë anulohet ajo që është rënë dakord dhe është nënshkruar në Berlin. Vučević tha se lejmi i hyrjes së mallrave nga Serbia në Kosovë është një gjë e mirë, por e vështirë të realizohet në praktik, sepse vetëm vend kalimi i Merdar është i hapur. Ne presim që të hapen vend kalimet i Arin dhe Bërnjak. E gjitha kjo është një lojë durimi, lëvizje të vogla në një lojë të madhe, u shpreh kryeministri serb. Për kryeministrin Albin Kurti, Vučević tha se ai është nervoz për zgjedhjet e planifikuara të 9 shkurtit të vitit të ardhshëm, si dhe për zgjedhjet amerikane, që sipas tij do të përcaktojnë fatin e botës dhe gjeopolitikës në të paktën 4 e ndoshta edhe 10 vitet e ardhshme.